Përshëndetje të nderuar të shikuesve që vini në Face Show. Përshëndetje të nderuar pranishëm, studentë, sociolog, i falënderoj shumë për prezencën tuaj. Mirëmbrëma Black Shoes Band, mirë se vini në Face Show. Shumë bukur po dukeni. Edhe ju principesa, çfarë kemi sonte në repertuar? Sonte në repertuar kemi dy këngë shkodrane. Po, shkodrane. Falënderoj shumë. Atëherë është fjala që më shumë ti urrej kur i dëgjoj dikur duke prezantuar në televizion pa humbur kohë. S'po humbum kohët, po e shfrytëzojmë kohën, shohim titujt e gazetës fillimisht. Pastaj do të rras dy mysafir special që kam sonte. Po fillojmë. Ishte javë shumë e bujshme kjo me Ketrin, me Çketrin, me Daçi, Staçi, i tjera, tjera. Okej. Po shojmë titujt më atraktiv të cilët janë të zgjedhur nga Face Show, po filloj me zëri, Kuvendi Teatr për fushat, po legislativi kosovar gjithë një më shumë. Po, gjithë deputetet në Kuvendi e Kosovës e kanë kuptuar se fushat shumë e mirë është dhëtë, sigurisht, kur gjirohet parlamenti, që Besa është bërë një prej showt ma interesant, Bileja ka kalu edhe Face Show Kuvendi, shumë atraktiv për nga përmbajtja, nga fjalimit e tjera. Çka është më interesante, ne që punojmë nëpër televizion i kuptojmë shumë kur ata e përcjellin veten, kur zakonisht qëndrojnë kështu dhe i shohin monitorët kështu apo shohin kështu. Edhe në SMS të shtëpia, grua e këshërum televizorin. Okej. Vazhdojmë. Ashton për shpejton marrveshjen, po marrveshja arritur nuk e kënaq asnjë rëmpal. Kam lexuar diku se atje në Bruksel kur Ketrin Ashton, baronesha do thotë, merr ndonjë kritik për mos punë apo për për ndonjë mos sukses apo do thotë për diçka të veçantë. Kjo më një herë organizon një takim Thaçi Daçiç dhe më një herë thotë i rritet reputacioni dhe arsyetohet se e shenjë unë po punoj për paqen në Ballkan e tjera tjera. Mirë, interesant. Vazhdojmë. Zëri thot Hamza e bën lëmsh Kuvendin, është fjala për kandidatin i cili është votuar. Hamza nuk e ka bërë lësh Kuvendin dhe pozita e BÇK-s, por lëmsh e ka bërë Kuvendin interesi për para dhe për BÇK-n. Të gjithë do të kishin dëshirë të kishim nga një njerëz i tonin atje. Jo Hamza, po Leku, Leku. Vazhdojmë. Kam përdor një metodë tre duke fshirë disa shkronja, duke largu nga shonjat për të fitu një titull tjetër. Për shembull, tu thot që i pret që vizita e Ashtonit ta përshpejtoj marveshjen, u kam fshirë disa shkronja dhe ka dalë thot që i pre e Ashtonit shpejt marvesh. Pardoj me tjetërën. Ko aditur, po, në titullë të Brukseli, dëmëtën Nikolicin në Prishtinë, dërsa titullë ishte Brukseli dëmëtën Nikolicin në përmjet Prishtinës, po thuot që disa politikanë atje në Beograd janë duke i falenderu, disa nga media në Kosovë, që ma shumë i kushtojnë nësi deklarata më sërbi, sepse sa politikanëve në Kosovë, dhe kjo nuk është mirë. Vazhdojmë. Edhe po, krye qyteti ka dhënë 250.000 euro për mbylljen e gropave dhe më një herë dinisi kanë reaguar qytetarët, kanë thonë çu, a filluan zgjedhjet lokale, çfarë po ndodh? Deputetët abuzojnë me naftën, nënkryetarët e kuvendit shpërdorojnë buxhetin, dikon makinat e tyre shfrytëzojnë gati në 100 kilometra sigurisht me vozit tankse, diçka nuk ka në rregull ose pepin naftën në shumë ma dyshime. Në kërkim të boshkobuhave, ata që nuk e din, boshkobuha ka qenë një personazh i filmave të partizanve, do të në para 20 viteve, kishte do të ajtë shëgjunte me sakci bomba dore apo granata. Normalisht e u lekësi dhe policia Kosovës për kërkojnë veri, bashkëpunim nga qytetarët e tjera për me gjithë boshkobuhën. Normalisht lajmërojnë boshkobuhat mas i kanë vdekav një rustimat. Turqia interesohet për trajtimin e Perandorisë Osmane në librat e historisë. Sigurisht, po të s'ka nevojë për më merë shumë nxënësa, se dhe ashtu s'për intereson kërku historia Perandorisë Osmane. Nëse shkoni tash në shkollë edhe pyetni diçka për Turqinë, ose po thonë, po mëre, Fatma Gül, Savashi, Mehmet Kosova, këta e njohin krejt, shumë bukur, histori moderne. Kjo i takon Universitetit Prishtinës, është temë dhe profesorët me dy kontrata mund të punojnë deri në fund vitit akademik. Mos ka. Prej fundit, prej fillimit të vitit akademik,
fillim të vitit 3, do të punojnë me 3 kontratë. Nuk është saktësu, Universiteti Prishtinës u mbetet bërgj ligjëruesve ndërkombëtar të Universitetit Veror, kam një informatë shtu personalisht se gjithë këta profesorë që ishin nga Evropa po vende tjera, kanë bërë ankesa në për ambasadat e Kosovës për mjau këthy parët, ose mi bë pagesat, po këta se kanë kuptu që në Kosovë punojnë averësi shumë. Edhe Kosit, një prej OJC-ve tani aktive, krahasuar me rajonin dhe vendet e BE-s, thotë kosovarët e paguan energjin 52% më shtrejt. Normalisht. Për atë, duhet ta ripërsërisë edhe një postim të mendimtarit tim që ishte Fisnik Bujupi, i cili tha fakturës time të kekut i mungon vetëm edhe një logo Armani. Komuna ndon 80.000 euro për shpimin e disa puseve në kryeqytet. Këto puse është para parë që posa të do të gjejnë ujë normalisht, do të shfrytëzojnë për ujitjen, po mos më ka duk kjo shumë atraktive, sepse qytetarët vazhdimisht i ujitin parqet, kështu nuk mënyrë vullnetare. Arrestohen hajnat e mendimtarit të Podujevës, është fjala për një skulptur e formës e mendimtarit. Normalisht, kështu kemi ardhë dhe tendenca ka qenë dhe që të zinën këta hajnat dhe skulptura, po skulptura është gjithë vetëm një pjesë, pjesa tjetër është rritë për alumin. Dhe kështu kemi ardhë në gjendje dhe thotë. Këta hajnat tanë nuk pysin shumë kështu atë demi ashari pra më rrugohë, me kilogrami shesin bustin. Së shumë Sporti i Mitrovicës dëmtohet edhe nga investimet. Pallati i Sportit të Mitrovicës ka filluar të riparohet në farforme dhe të gjitha klubet që kanë ushtruar aty kanë psu dëmtime sepse kërkush tash nuk ka ku të ushtrohet më shumë, ose duan të që trajnimet të bëhen diku prej mesnatës, dikush nuk shkon e tjera dhe kështu ka psu sporti. Halla e Sportit të Mitrovicës është dashur të përfundojë në maj dhe sigurisht përfundon në majin e vitit të ardhshëm, normalisht. FIFA si propozohet tani nga sporti, do FIFA si propozohet një zgjidhje kalimtare për Kosovën. Sigurisht do të quhet kur pranohet Kosova në FIFA do të quhet Kosova Sport, Kosova Sport Ahtisari diçka, me Ahtisari, ose kur kombëtarja e Kosovës të luajë dikon do ta ketë nga një fusnot në ball, mudallu don që janë veçantë. Fatkeqësisht. Faleminderit shumë për vëmendjen.